Tymi i madh po vështirëson shuarjen e flakëve. Për të kryer punë nuk mjafton vetëm një ekip i zjarfikësve, andaj këtyre në ndihmë u vinë edhe të tjerë kolegë. Zjarri në këtë trafostacion të kryeqytetit shpërthej të mërkurën në mesditë, derisa aty ishte një punëtor i operatorit të sistemit transmisionit dhe tregut, i cili nuk mori lëndime. Ai dhe të tjerë zyrtarë të Kostit që ishin në vendin e ngjarjes po shihnin zjarrin, derisa ai me vështirësi po lokalizohej. Është bukur problematik për faktin se gjendet në pjesën e poshtme po drum dhe është i mbuluar sipër me pllokë. Kjo dhe pamundëson zbulimin e menjëhershëm të shkaktarit, i cili deri tash nuk dihet. Derisa të lokalizohet, derisa të shuket zjarri dhe të krijojnë kushtet që hetues mund të hyjnë brenda, nuk mund dimë asgjë. Asaj përket dëmeve apo shkakut. Trafostacioni është ndër kryesorët në kryeqytet, andaj djegja e tij lan një pjesë të Prishtinës pa rrymë. Për momentin, pra, një pjesë e kodrësrimit, armëria dhe qendra janë pa rrymë. Ekipet e Kecit janë duke punuar që sa më shpejt të gjenë zgjedhje alternative që rryma të kthehet në këtë pjesë. Deri në orët e pasdites, energjia në këtë pjesë të qytetit sukthye, derisa nga Kecsi thanë televizionit se nuk dihet se kur kjo mund të ndodhë, me që për shkak të zjarrit, zyrtarëve të tyre nuk ju mundësua hyrja në trafostacion.